qinë të nga nëzaj. Frina sepse muna tës, frina se guzaj. Frina sepse kom për qka mu fri e ti ski. Frina se kum dindi në anë kara gjak me shi. Te jom Viktor me emër, Viktor në zemër. Gjasim si Akilive që pa prekshim edhe në temër. Frina se jom shqiptar, ma sun ti Kosovar. Nipi urdhesin të bali komtar. Frina se smanin për krak, frina se zroj vet. Frina se jom katolik që dy miti vjet. Si kur qesh ka si joti, rinjallja e tina. U kom u sta për veti ma shumë se ke kina. U ktheva në kët loj, e mbredi ta shu shpal. Me ka fuq që s'këm dërvev, s'ka dhe shqive, unë jom gjall. Edhe duci, maj ma, se një tem kërë ka ni. Ka mar, një ati ka thonë si o fmi, unë jom bella qi. Заряджайте зброю. What are you doing? Заминована.